Pritet të nisë me tensione takimi i dy negociatorëve të Kosovës dhe Serbisë në Bruxelles për çështjen e targave. Siç bëhet e ditur nga B92, Beogradi ka rrëzuar propozimin e Europian dhe atë të Prishtinës që tërheqja e forcave speciale të Rosut të bëhet duke u zëvendësuar nga KFOR. Sipas B92-shit, më të rëndësishme se negociatat e Bruxellit është vizita në Beograd e kreut të Komisionit Europian Ursula von der Leyen, e cila do të tentoj të negocioj për zgjidhjen e krizës. Gjermania, që drejton qeverinë e bashkimit e Europian, do të firmos në Beograd një çek të majmë për nisjen e autostradës Nish-Prishtin, e cila do të financohet e gjitha nga bashkimi Europian. E pikërisht këtu tentohet të bindet Serbia të bëjë një hap prapa. Kalimet kufitare në veri, Brnjak dhe Jarinj janë ende në blokad nga mjetet e rënda, ndërkohë që rrugët Leposavić, Rashk dhe Ribariç, Zubim Potok, vjojnë të jenë të mbyllura nga forcat speciale serbe. E gjithë kjo është për të mos lejuar një lëvizje paralele të kamionëve si nga Kosova apo edhe nga Serbia. Kryetaret e komunave serbe në veri të Kosovës hodhën poshtë propozimin e komandantit të KFOR-it që njësit e policisë speciale të Kosovës të zëvendësohen me ushtarë të KFOR-it dhe që vendimi për regjistrimet e përkohshme të mbetet. Ndërkaq në Bruxelles, ku si negociator janë zëvendës kryeministri i parë i Kosovës Besnik Bislimi dhe Petar Petković, shefi i zyrës për Kosovën në qeverinë e Serbisë, ka intervenuar për të ndihmuar në bisedime edhe SBA. Përkatësisht në takim përveç shefit të diplomacisë së BE-s Josep Borrell, do të jetë edhe zëvendës ndihmës sekretari i shtetit për Europën Jugore dhe Qendrore Gabriel Escobar, i cili zëvendësoi Filip Rikerin. Përfaqësuesi i lartë i BE-s për punët e jashtme Josep Borrell tha dje se taksotëm i krye negociatorëve është hapi i parë pozitiv në qetësimin e tensioneve. Ai bëri thirrje Beogradit dhe Prishtinës që të bëjnë një hap prapa pa kushte, duke tërhequr urgjentisht njësitë speciale të policisë dhe duke hequr pengesat në rrugë. Zëvendësi i Bashkimit Evropian, Peter Stano, tha se Bashkimi Evropian pret që Beogradi dhe Prishtina të përmbahen nga veprimet ose provokimet e njëanshme dhe të përdorin platformën e ofruar nga dialogu për të zgjidhur të gjitha çështjet e pasgjidhura, përfshir lirinë e lëvizjes dhe targat. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.